Mendo për këtë. 1. Bëhusi bleta, e cila ulet mbi lulet aromatike dhe degët e freskta. 2. Ti nuk ke kohë të kërkosh tëmetat dhe gabimet e njerëzve. 3. Nëse Allahu është me ty, atëherë kujt duhet i friksohesh? Nëse Allahu është kundër teje, atëherë te kush shpreson? 4. Zjarri i urrejtjes e konsumon trupin dhe xhelozia e tepruar është sikur zjarri i tërbuar. 5. Nëse nuk përgatitesh sot, atëherë nuk do të mund të bësh asgjë nesër. 6. Tërhiqu butësisht nga vendet ku bëhen biseda të kota. 7. Le të jetë morali dhe qëndrimet e tua më të bukura se një kopsht. 8. Vepro punë të mira dhe ti do të jesh më e lumtura në mesin e njerëzve. 9. Lërja krijuesit njerëzit e ti. Lëre urrejtësin të vdes dhe harroje armikun tënd. 10. Kënaqësia e gjërave të ndaluara pasohet me keqardhje, humbje dhe ndëshkim. S'ka lëvizje e as forcë përveç me dëshirën e Allahut.